i nderuar përgjegjës i kampit At Grigori, i fort i nderuar At Ilia, pedagog, katekist dhe të dashur ju pjesëmarës të kampit ortodoks, kampit të tretë të kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë. Tema për të cilën do mundojmë që të flasë sot është dedikuar të Trëshenjtës Mari, pra hyllinëses. Ashtu si që dini, ndodhemi në muajin e gushtit dhe kryesisht muaji i gushtit është një muaj i dedikuar të Trëshenjtës hyllinëse zonjës Mari. Kur po përpiqesha që të hulumtoja pak rreth personit të së Trëshenjtës, isha sa më duk aq sa e thjesht paqe dhe e ndërlikuar të flasësh për një personalitet si që është e Trëshenjta. Një grua e cila kreu një mision shumë të madh për shpëtimin e njeriut dhe roli i saj ishte kyç dhe vendimtar për shpëtimin ton. Prandaj dhe gjithë brendësia ime është e mbushur me ngashërim, me përjetim dhe me një nderim të jashtëzakonshëm për këtë figurë të veçantë dhe më të madhen ndër gjithë figurat e shenjtorëve të kishës sonë, siç është Hyllinësja Mari. Ashtu si thotë edhe shenjtari i Pendapojës, të Trëshenjtës, ose si që njohim neve në gjuhën popullore, Shenmëria që i themi, duhet i drejtohemi jo thjesht me termin hyllindëse, po duhet i drejtohemi zonja hyllindëse. Ky është termi që edhe etrit e kishës, po dhe imnologjia e kishës, i ka të shumta epitetet, atributet dhe mbiemrat që i dedikohen hyllindëses. Në çdo shërbes do të shohim që gjithmonë përmend kleriku dhe i referohet hyllinëses dhe i drejtohet në lutje asaj, duke i thënë të Trëshenjtën, të pacinuarën, të përmirbekuarën, të lavdëruarën, zonjën tonë hyllinëse dhe gjithmonë Virgjërën Mari. Nuk ka shërbes në kishën ortodokse që të mos i referohet hyllinëses. Nuk ka him më të bukur se sa ato që i referohen të Trëshenjtës Mari. Pra është një person i cili gëzon një nderim dhe një nderim të jashtëzakonshëm si brenda adhurimit ortodoks, por ashtu edhe në ndërgjegjen e të gjithë të krishterëve, të gjithë kohrave që prej fillimit, që prej lindjes së Jezu Krishtit dhe deri në ditët tona. Dhe duke hulumtuar jetën e saj, dhe duke parë karakteristikat e saj të veçanta, me të vërtet, këto epitete janë mëse të justifikueshme, sepse roli i saj ishte vendimtar. Ajo, një grua, pra kush do ta mendonte që një grua të kishte kaq forcë të madhe, dhe të bëheshe nëna e Zotit dhe e Perëndisë dhe shpëtimtarit tonë Jezu Krisht. Hyllinësja Mari, e cila është një person i mbushur plot me hirë, prandaj dhe kisha jonë i dedikohet dhe i referohet me emrin hirë plot, ashtu si që drejtua kryengjëlli Gabriel, gëzohu o hirë plot. Dhe jo më kotë të thotë hirë plot, sepse është personi nga gjinia njerëzore, pra nga gjithë njerëzit, që më i hirshmi që ka ekzistuar në gjithë historinë e njerëzimit. Dhe këtë e them jo thjesht si një perceptim, por është një person i cili ka një fuqi të madhe dhe në aspektin shpirtëror dhe në aspektin kur bëhet fjalë në marrëdhënie me vetë Perëndin, me birin e saj. Pra, ka një guxim të madh kjo nën e fuqishme, e cila përveç se u bën nëna e shpëtimtarit, e Zotit Krisht, e personit të dytë të Trinisë së Shenjtë, e fjalës së mishëruar, kjo
ka një guxim të madhe për para Perëndis për shpëtimin ton. Tregohet një një histori me shën Serafimin e Sarovit, kur i quan një fëmijë të vogël, nuk e quan, por ishte babai i cili shkoi te shën Serafimi dhe i tha shën Serafimi që të lutem, lutu për djalin tim i cili është i vogël, është 8 vjeç dhe është i sëmur. Edhe po na po ndron jetë. Shën Serafimi, duke qenë se ishte një njeri që kishte e para njihte ose njihte gjëra, domethënë më të thella shpirtërore, se e them dhe dridhem, i tha që nuk kam çfarë bëj. Ajo është përcaktuar nga Perëndia, është caktuar që ai do të ndrojë jetë. Edhe ai me lotë, me ngashërim ju drejtua përsëri Shën Serafimit dhe i tha të lutem, ndihmo se është djali im i vetëm, s'kam fëmijë tjetër, është fëmijë i vogël, në moshë të vogël. Dhe realisht aty erdhi keq. Edhe shkoi në fshehtësi dhe ju lut së të rëshëntës. Edhe kthehet përsëri tek babai i fëmijës dhe i thotë që hik në paqe sepse fëmia yt do bëhet mirë. Si është e mundur? Si është e mundur që ti arritë të ndrosh mendjen e Perëndis, i tha. Jo, tha, nuk arrita ta bëj unë, tha. Por vetëm një person mund ta bëj në gjithë njerëzimin dhe ky person është Hyllincia Marie. Pra e të rëshenjta jonë. Është e vetmja e cila ka guxim që të ndroj edhe planin një farë mënyrë ose mendjen, nëse do ta quajmë me fjalë njerëzore, me antropomorfizma, mendjen e Perëndis dhe vendimet e tij. Nuk do dua që të ndalem shumë në jetën e saj, se mbase të gjithë prej nesh kemi i dim etapat e jetës së saj. Kemi dëgjuar për të. E dim se si lindi nga Joakimi dhe Ana, se si u dedikua që në moshë të vogël në tempullin e Perëndis, pra që 3 vjeç, si asnjë njeri tjetër në historinë e njerëzimit. Një person i cili qëndroi brenda në tempull, që në moshë të vogël, që në vogëli. Pse? Sepse ishte parashikuar dhe ishte përzgjedhur nga Zoti për të bërë një mision të madh. Dhe nuk ishte përzgjedhur pa vullnet të lirë. Ishte përzgjedhur me vullnetin e saj të lirë. Pra ajo, prandaj quhet hir plot, sepse bëri një jetë virtytshme. Dhe unë do ndoja që të ndalesha pikërisht tek disa prej karakteristikave që i atribuen ose i kishte zonja Shën Mari. Një nga karakteristika thelbësore të jetës së saj ishte lutja, pra lavdërimi ose madhërimi i Perëndis. Ajo pjesën më të madhe të jetës së saj e kaloi duke ju lutur Perëndis. Që në vogëli, pra që në moshë të vogël, e mbyllur brenda tempullit dhe duke komunikuar vetëm me ëngjit dhe me personelin që ndihmonte brenda tempullit. Pra, ishte gjithkohës në lutje, madje tregohet nga tradita e kishës që ajo pati dhe probleme me gjunjtë e saj, tradita e kishës dhe jo shkrimi i shenjtë. Dhe nga që lutej jashtëzakonisht shumë dhe gjunjtë e saj ishin dëmtuar nga lutja e madhe që ajo kryente tek biri i saj për gjithë njerëzimin. Por, dhe pse i them këto karakteristika? Sepse shpesherë ne ngelemi thjesht e personi dhe harrojmë që këto persona nuk janë thjesht persona që ne i imnizojmë, i lavdërojmë dhe i admirojmë. Por, janë modele dhe shembuj imitimi. Dhe arsye pse po përmend këto karakteristika është që ne ti marrim parasysh këto karakteristika për t'i praktikuar në jetën tonë të përditshme. Dhe pika një që unë do t'ju nxitja të gjithëve është që ti imitojmë Hyllincen në lutjen e saj. Në lutjen e saj të vazhdueshme. Lutjen e saj si para se të ishte nëna e birit, fjalës, pra e Zotit Jesu Krisht,
si gjatë kohës që rriti Zotin Jesu Krisht për 30 vite me radhë, 33 me gjithë 3 vitet e misionit që kreu Zoti Krisht. Dhe vitet pasin Zoti Krisht u ngjit në qell. Se dhe ato vite ishin shumë të rëndësishme për Hylincën. Pra ajo nuk kreshti në asnjë moment së luturi dhe ndërmjetuari për gjithë botën. Një tjetër karakteristikë e jetës së saj ishte varfëria dhe thjeshtësia e saj. Ajo nuk trashëgoi diçka nga prindrit e saj, se edhe prindrit nuk është se kishin, nuk ishin nga një familje pasur. Madje prindrit ajo ngeli jetime që në moshë të vogël, sepse që në momentin kur ishte akoma në tempull, prindrit ndruan jetë. Dhe kjo ishte edhe arsyeja pse e morën, pse pasi mbushi moshën e dur, pra moshën e pjekurisë në një farë mënyre për kohën, për atë kohë, që ajo të caktoi të rinte pranë një kujdestari, ose si që njohim në gjuhën liturgjike, pranë vlesorit Josif. Sepse, ishte edhe plani Perëndis për të lindur shpëtimtari brenda gjirit të saj, brenda barkut të saj. Edhe nuk mund të lindte ndryshe në mënyrë të paligjshme, nëse nuk do ishte pranë një burri. Sepse mendoni se çfarë mund të mendoni njerëzit nëse ajo do të kishte lindur pa prezencën e një burri. Edhe pse Josifi ishte një njeri i martuar më përpara dhe me fëmijë. Pra, ishte në moshë të madhe. Por thjesht ishte plani hyjnor i Perëndis i cili vendosi që Hylincia thjesht të rinte pranë një personi që të përkujdesej që të linte Zoti dhe shpëtimtari ynë Jesu Krisht. Dhe ashtu ndodhi. Hylincia, prandaj dhe ky është një nga termat e tjerë të Hylinces, pra të zonjës sonë, është hylindëse. Dhe një nga karakteristikat e veçanta të saj, çto të thotë Hylince? Është ajo që lindi Perëndin, pra perëndilindëse. Dhe është një term që është caktuar nga sinodet ekumenike të kishës sonë, dhe kisha e përdorë në mënyrë të shpesht dhe themi gjithmonë e përmishend hylindëse shpëtona. Pra është një nga termat kryesor që i referojmë i hylinces, sepse lindi Perëndin prej gjakut, prej natyrës njërezore të rëshendës, lindi shpëtimtari. Pra nga gjaku i saj, nga trupi i saj mori trup, Zoti Krisht. E imaginoni dot pak që për ajo mbajti në gjirin e saj vetë Perëndin. Çfarë misteri madh, vetëm ta imagjinosh që ajo brenda saj, çfarë emocioni do të kishte ai njeri. Një nën e zakonshme kur lind ose një familje, një dy prindër kur vjen përgatitet për të lindur një fëmijë. Çfarë emocioni është na kalojnë në përmendje? Po përfytyroni ajo që do të lindte Perëndin. Ishte, ajo mbante brenda vetës së saj zjarin që djeg. Dhe ku mund të qëndronte dhe të banonte Perëndia? Përveç se në një bark dhe në një mitër të virgjër. Tham që Hylincia, më përpara tham që ishte e varfër dhe e thjesht. Ne shpesher dhe koha e sotme, sidomos të rinjtë e sotëm, edhe duke përfshirë dhe unë vetë, kemi tendencën që gjithmonë të shkojmë drejt gjërave materiale, të lidhemi pas tyre, të shikojmë të gjejmë një profesion ku na sjell më shumë të ardhura, të mundohemi të fitojmë sa më shumë prona, të kemi një shtëpi, të kemi një makinë, të kemi një jetë luksoze sa të mundet. Dhe shumë prej nesh mbas së këtë kanë dhe sysunim të jetës. Hylincia bëri të kundërtën. Hylincia zgjodhi varfërinë.
Dhe tradita kishës thot që ajo kishte vetëm dy tunika ose dy veshje që i kishte thurur vetë madje. Edhe ato pas i ndroj jetë i fali, para se të ndronte jetë, para se të shpërngulej për në para se të vdiste dhe pasaj të shpërngulej të Zoti, ajo i fali dhe ato, pak sa kishte. Pra nuk synoj materializmin, nuk synoj ato që ne synojmë zakonisht. Pra ndër letë reflektojmë pak për jetën e disa personave cilët nuk i dhanë rëndësi kaq të madhe aspektit materialist dhe bën një jetë të thjeshtë në Zotin. Kjo na mungon. Ne shpeshherë mendojmë që do të gjejmë lumturim brenda këtyre qërave. Dhe mendojmë se këto janë burimi i lumturisë dhe burimi i gëzimit tonë. Por ne e dim shumë mirë që gëzimi dhe shkaku i gëzimit ishte hyllincja. Si themi, gëzoje zemrën time, zonjë vigjëresh, se ti ke lindur gëzimi për njerëzit. Dhe zhduke çdo helm me ndjesën e gjithë mëkateve, themi në paraklisë. Pra ishte shkaktare shpëtimit dhe gëzimit ton, hyllincja. Dhe hyllincja ne tregoj me jetën e saj të thjeshtë se si vjen gëzimi dhe lumturia. Përmes varfërisë dhe thjeshtësisë dhe patjetër përmes pastërtisë të jetës. Ashtu siç ishte hyllincja, që ishte një njeri që ishte vigjëresh para lindjes, vigjëresh në lindje dhe vigjëresh pas lindjes. Prandaj ne i themi gjithmonë e Virgjëra Mari, i themi në lutjet tona të përditshme. Pse e theksoj këtë gjë? Sepse nëse ekzistenca jonë, qenia jonë, nuk do jetë e pastër, nuk do jetë e thjeshtë, nuk do jetë e përullur, nuk do jetë ashtu si që ishte vetë hyllincja, atëherë nuk mund të lindim edhe neve Zotin Krisht brenda shpirtit tonë dhe zemrës tonë. Perëndia dhe Zoti Krisht lind në zemrë të pastër dhe shpirt të dërmuar. Lind aty ku ka përulësi. Si mund të bëjmë edhe ne hyllindës? Se dhe neve mund të bëjmë hyllindës. Jo si hyllincja që e lindin në mënyrë natyrale, Perëndin, por në jetën tonë duhet të jemi dhe neve të lindim Perëndin, pra të kemi Perëndin të banoj brenda nesh, brenda zemrës tonë, të lind aty tek ne, në zemrë, në shpirt, në gjithë qenien tonë. Nuk mund të lindë nëse ne nuk bëjmë një jetë të pastër dhe një jetë ashtu siç na e kanë caktuar etrit e kishës dhe jeta spirituale që na ka treguar Zoti Krisht në radhë të parë dhe gjithë shenjtorët. Një tjetër karakteristikë e hyllindësës ishte një gjë që edhe mua më bën shumë përshtypje sa ajo që e mendoj këtë gjë, që ne kemi shumë të tepruar në shoqërinë e sotme. Kush është? Është mos shfaqja dhe heshtja e saj. E keni vënë re juve që në Ungjill, duke filluar që Ungjilli është libri kryesor, fjala e Perëndis, libri kryesor, shkrimi i shenjtë. Sa herë përmendet hyllincja? Sa pak dëgjohet fjala, domethënë është tregohet histori rreth hyllincës, po dhe të flas hyllincja. Janë shumë pak momente. Duke marrë parasysh gjithë këtë personalitet që kemi përpara. Kjo nuk është e rastësishme, se do thotë dikush pse? Pse si kanë shkruar, mbase si kanë shkruar apostull? Jo. Sepse ishte brenda planit të Perëndis që hyllincja dhe zgjedhja e hyllincës që ajo të ishte mos shfaqej dhe të ishte e heshtur. Ne çdo gjë që bëjmë vajtëm tani në GP për shembull. Gjën e parë hodhëm story direkt, hop. Ja, jam në story. Çfarë po bën në story? Është tri në rër. Pastaj brenda në det, pastaj po pi kafe, pastaj po ha këtë, pastaj po bëj atë. Ne kemi një tendencë sot shoqëria e sotme, të jemi në qendër të vëmendjes.
duam që të gjithë të shohin të gjitha, duam të jemi të dukshëm kudo, të jemi të kemi vëmendje, domethënë. Na pëlqen të jemi në qendër të vëmendjes. Kjo është një sëmundje që na ka kapur. Edhe rrjetet sociale e kanë kultivuar shumë këtë brenda nesh. Këtë të qenit sa më shumë evident, sa më shumë brenda të edhe mbase jo dhe të gjitha ato që ne paraqesim janë dhe reale. Se shpesher janë edhe pjesa më e madhe janë edhe montime, montazhe janë më të zbukuruara se ç'janë në të vërtetë. Prandaj Hylinsja ishte një person i cili gjatë gjithë kohës nuk u shfaq. Në momente shumë delikate ne dëgjojmë Hylinsën që thot kaq. Bëni çfarë i thot ai, domethënë bëni çfarë i thot Krishti. Nuk do fokus te vetja e saj ajo. Ja le Krishtit që të jetë qendra, orientimi ynë. Dhe jo ajo, edhe pse ajo ishte shenjtorja e përmbishend. Nuk kishte më të shenjtë se ajo. Edhe më pas, edhe më vonë, nuk do ketë donjëherë si ajo. Kështu që ajo që kishte çfarë të thoshte, që realisht ishte dikushi, që realisht mund të mburej me të gjitha të gjithë që kishte ndodhur tek ajo. E imagjinoni dot ajo si e ka mbajtur për brenda të gjithë këtë mister të madh, gjithë këtë që ka ndodhur brenda saj. E imagjinoni dot 30 vjet që Krishti nuk kishte nisur misionin e tij. Çfarë mund të ketë përjetuar ajo në 30 vjet? Edhe 9 muaj në bark. Nuk di. Edhe pasi u ngjit Zoti në qiell. Mrekulli pafund, cilat ne nuk i dim, sepse ajo ka heshtur. Dhe na ka mësuar ne të gjithë që të heshtim pak më shumë. Dhe jo gjithmonë të jemi, gjithmonë të dukemi, gjithmonë të shfaqim. T'ja lëmë dhe Perëndisë të shfaq vetë Perëndia, ashtu siç e shfaq Hylinsën. Ka më të madhe se Hylinsja në tërë botën, nuk ka. Kështu është edhe kjo gjë. Pra, të mundohemi të imitojmë Hylinsën në mosdukjen dhe në heshtjen e saj të shenjtë. Heshtja e saj e shenjtë. Na mungon kjo qetësia dhe heshtja. Prandaj jemi dhe këtu. Prandaj, na dha Zoti një bekim të madh. Duhet ta shikoni këtë si bekim, si një mundësi që përmes këtyre ditëve, jo thjesht të bëjmë atë jetën tonë të zakonshme, por të futemi më thellë çik brenda vetes tonë, brenda problematikave tona shpirtërore, të njohim pak më mirë vetveten, të shikojmë ku i kemi dobësitë, ku i kemi problematikat, ku janë momentet që çalojmë, që duhet të bëjmë hapa të tjerë që të ecim përpara. Dhe kampi është një mundësi. Është një mundësi që është vërtetuar për gjatë viteve, që është me të vërtet një përvojë e veçantë. Shfrytëzohemi, ta shfrytëzojmë këtë rast, të gjithë, edhe unë që flas, unë ja them ju, po ja them vetes tim herë të parë. Se jo, ato që predikojmë të gjitha i kemi arritur. Mundohemi, të gjithë jemi në proces shenjtërimi. Dhe duhet të mundohemi që të arrim sa më lart të jetë mundur dhe të bëhemi imitues të shenjtorëve tanë dhe mbi të gjitha të Hylinsës së Trëshenjtës Mari. Dhe Hylinsja është nëna jonë, thamë, është nëna e të gjithve. Edhe ata që kanë nën dhe ata që nuk kanë nën. Edhe ata që mbase ju kanë ndruar jetë nëna. Atyre që mund ta kem pasur nënën, por u rritën dhe ndroi jetën ajo. Ne si mi jetim përsëri, se ne kemi nënën e nënave, Hylinsën, e cila është e shpejtë në ndërmjetim dhe në ndihmë. Prandaj, do t'ju tregoj dhe një histori për ta përmbyllur gjithë këto mendime
refleksione që kisha sot me ju. Me një shenjtor që unë e vlerësoj dhe nderoj shumë që është Shënjan Kukuzeli. Shenjtor muzikant nga Durrësi, shenjtor ynë, i vendit ton, i lindur në troje tona. Dhe një shenjtor i cili bëri bujë të madhe në Konstantinopoj dhe prap ndoqi shembullin e Hylinces. Dhe siç e dini dhe ju, shkoi në malin e shenjt, aty ku Hylincia nderohet më shumë se në çdo vend tjetër të botës. Në çdo manastir. Ai është kopshi i Hylinces. Pra, kopshi i malit Athos. Dhe tregohet për Jan Kukuzelin, i cili, meqense ishte i talentuar dhe psalte, edhe patjetër që një pjesë e himneve ishin të dedikuara Hylinces. Dhe një herë gjatë një agripnie të shtunën e akathistit, psali shumë bukur drejtuar Hylinces. Dhe nga lodhja e madhe e lutjes e agripnis, u dremit pak, e zuri pak gjumi, atje te Stasidi, ku porinte. Dhe në atë moment i shfaqet Hylincia dhe i thot: dhe i dhuron një monedh dhe i thot: të falenderoj Joan që më psale, dhe unë me që më psal kaq bukur nuk do të të braktis asnjëherë. Dhe kur u zgjua kishte monedhën prej ari në dorë. Dhe ndodhi që nga psalja tepër dhe qëndrimi në psaltir i Joan Kukuzelit, ju pati problem me këmbët, me gjunjt, dhe ju lutë së trëshentës. Dhe me një herë e trëshenta bërim brekullin. E shëroj me një herë, sepse e kishte premtuar për të gjitha ata të cilët do të ndërmjetojnë tek ajo, do t'ja kërkojnë me ngashërim, do kërkojnë prej saj ndërmjetimin e saj, ndihmën e saj, edhe ajo nuk ka për t'i braktisur, nuk do të braktis as një prej atyre që do t'a kërkojnë. Prandaj dhe ju, kini rastin e mirë, ju dhe unë, që t'i lutemi më shumë Hylinces, sepse ashtu si që thash, ka fuqi të madhe lutja e nënës për para Zotit. Ta kini këtë gjithmonë parasysh gjatë gjithë jetës tuaj. Do t'i lutemi Zotit Krisht, por mos harojmë t'i lutemi nënës së ti. Se nëna ditës busë djalin e saj. Ashtu si që din nënat ta bëjnë këtë gjë. Prandaj, është një rast i mirë që të imitojmë shembullin e zonjës Hylince e ta kemi busull dhe model në jetën tonë. Të meriton me të vërtet të të lumërojmë ty Hylindëse, gjithmonë të lumurën dhe të përmbikulluarën dhe mëmën e Perëndisë tonë, më të nderuarën se kerubimet dhe më të lavdëruarën pa krahasim se serafimet, që pa u cënuar linde fjalën Perëndi, me të vërtet Hylince ty të madhrojmë. Na qoftë ndim Hylincia. Të meriton me të vërtetë të të lumërojmë ty lindesen, gjithmonë të lumurën dhe të përmikulluarën dhe mëmën e Perëndisës tonë. Më të nderuarën se kerubimet dhe më të lavdëruarën pa krasim se serafimet,
Që pa u cënuar, linde fjallën përëndi, me të vërtetë i linde se ty të madhërojmë.